من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة ونصح للأمة فكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندرش بسطار فلدريم تقربتم الله سبحانه وتعالى مشيد عطاته ببيعبير طول محمد صلى الله عليه وسلم بشوق تتيلا بيت جد مسلمانا يبشدس نبشدت الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem beni hadis yapan سَتَتَّبِعُونَ مِنَّةَ مَنْ كَالَ قَبْلَكُمْ شِقْرًا بِشِقْرًا Dikuş ve Müslüman ve Dikuş ve Ümmet-i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kavme hez mas kreşler ve Yahudi'ye feya evet sigur nuk i duhe tamam feya islame sigur nuk i amrezat të gjitha nevoja Feja islame i duket sikur ka kalë disa zvrastira, ande ato zvrastira të pejamete së dhe në sëndem, ka të mundumë me i hype dhe i pasua atë të cilët e në kryshtarë, shqipër në shqipër. Ka me hecë pasime, plak mas plakme. Ska të pejamete ande se në sëndem hapë pas hapi, me përsirë kryshtarë dhe jahudin, me i pasua ta, me u panqa atyve në gjithë se cilin hapë, për shak se hapi ju ka dhuk pak i madhë. Po ka thonë shqipër e mbi shqipër, plonë, plonë, qysh të bojnë ata, kanë më bojnë të këta. Dikush të e të dhe, jo kërët muslimat. Edhe nëse ata hinë në zjarë në grobë që e nërit, edhe dikush me muslimat dhe ka me hinë me kryrë mas kynë. Qashtu kanë me pasuë fejën e kufrit, qashtu kanë me pasuë traditat e kryshërëve, Qashtu ka me ecë mas i badete dhe dhirë rritëve tyre, shqipër e mbi shqipër, plon, plon. Dhe vëllahi, fjala për jadete së dhe vërësëllëm, është hakë. Dhe sot dhe shumë se dikush për e gëmetit të Muhammedi së dhe vërësëllëm, plon, plon, që që festuar krishtet vitin e di, ata festuar shqia të tyre. Bile nështë ataj hakë para tyre, nështë a kanë një shka, Shpia të veta që asë krishtjerë nuk kanë. Nuk meret një rituali e fesë t'yne, vetëm se gjindet të ekshtëpit e muslimanëve. Festa e vitit të ri, nata e zërës e vitit të ri që duke të nesër, dhe arusim Allah muslim të nërën për shak të mendjelete dhe të gjëna shabën për së tur. E arusim Allah subhanu tala që mos të asbret i primin e ti mbine, për atit që e bojnë dikush edhe disa për muslimanëve. Vitin i kemi përmeni ka simbole dhe alametet e veta, të cilat i kanë krishtën të mëshvijat të tyre, e për kishat të tyre ose përmenit të tyre, dhe Allah i nuk ka shenjë të vitit e vit të krishtëve që nuk gjindet mëshvijat të muslimanëve. Tlonë, tlonë, mu ashtë që shka mund me e vete së dollar e ose dhe. Ata kanë të ashtë të gjurëturin babatimën, muslimanët e kanë shvijat të veta. Në njësitët që të vëtë veta. Ata kanë bretë, muslimat e kanë bretë. Ata kanë gita, muslimat e kanë gita. Ata pritë dore të dhejë, muslimat e
dediğini öldürmeyin. Adam fesler dedin ki tövbe diye Müslüman diye. Adam bu müzik haram, Müslüman beden müzik haram. Adam çünkü kısasın dövbe Müslüman başında. Vallahi bu kahat, şimdi ebon kişiler fesle Müslüman yanın hap beden, dikuş betinle. Ve ne yapalım diyor Allah'ın cümleyi ne kadar betinle. Ve Müslüman'ın cümleyi etkin şu Müslüman sinyuken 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 Ata cilla kusimone që kemi përmejnë maharët për vitin e ti, janë simone fetare. Duke filluar për babadimit, e cili e kishte ishte prif, origina ati, si pas dobeve, ishte një prif që bëndë të tabet, bëndë të dhjit e krishtenisëm, dhe kishte emi Nikola. Nikola, muslimoni me veshme i tesha të kuqe, e me shtinë shpilve, prifin Nikol, e me që fit për fotografu me to, E me lasë të kishe me flakëna zinaqarët që kishe me lasë të Allah Vala haple, vala kuote i damina Vëllaj të nërëndohë vitëm se të njësit të cilët e kanë rrëmë fejnë të tyre Prifti më konë i pranishë të njësit e muslimonve Ajë i cili është pedofil Ata cilët janë shumica për muslimon gjithë Janë njërës të akusuar se i ato krishtet këtë të e po kanë zinë për tyre Se për jam të rrëmë fëmijë për ditë, edhe veç neve në kam këtë edhe në bakë me afrëmë, edhe të fëmijë të dorë, edhe musliman bërë debate, a thua, a ka eksistua për në me, babatimja nuk ka eksistua. A shumë bakë një rëmë të entepizët, edhe ta opin një mësimë, si kur që ja bjohin fëmijëve të krishtetë, edhe në sot të lise, a ka qenë për në me, a babatimja për të fila, a ka qenë që orë taj zinashore e rëzis, njeriu ma i fliqur, është njeriu i cili e prish fejt e vetë dhe fejt në muslimatme. Atëherë, qëfar dite ka muslimonin me këtë individ, me këtë person, i cili ka dhonë në shëndërata, edhe jo si kanë qëtë dhonëta të ti, po dhe tina me pas qenë, ku ka dhonë dhonëta fëmija, për mja zbukurua krishterizmi në zemë e të tyre. E që kanë dite muslimatme të, Ne në turë të mjëdojnë dorata për me ndosht fejë në turë, se feja jërë është e ndoshën vetë. Ska me kërë mjëdojnë dorata? Feja në turë vetë në moshë mirë me skribua që shuën, e alës me dojnë njës me pekua së me gjithë në këse feje. Ska të kërë mjëdojnë kërkuna për me ndoshën fejë. Ata që e rinë këtë fejë, ata kanë me ndonë, se jo që turë me mojnë për këse feje. Se këtë fejë kërshin e fitën që ditë në atalë. Nuk ka me vërë për material, me fitua material për këse pinjole. Ande, qështja e po, qështja e babadimin, qështja shume e përhapën për musliman, e të fëmijë muslimanve, qështja kopi, qështja prifti, qështja sinaqari, qështja pedofilia, tjera, tjera. A i fëmijë të krishtëve i të nëmë ka dhe tjera dhe bajsa. Vëllohi në korevisa dhe mizorat kamas, edhe gjithi këni po, i kanë të nukë fëmijë ka 4 vjetë, ka 5 vjetë. Qëto janë qëto babadina? He që babadina më pas, musliman të fëmijë muslimanve me të mëslim që kur të rëndon masëmena të një musmion kesh, si shë përbën kërë. Qështu ishë njëtë një fejë, në trumë feja muslimatme, njerësit e plikëshu të krishtetme, të cilë përti të mushin televizionat dhe gazetat me fëtisinat dhe përfësinat të kime, ata musliman që me maskime, a njerësit të cilë të njëskam, janë figurat të tëshme, më ndohën me qitë fjarë dhe akusa jo para ta përshar me akusur islamin. Qështë e zetë qështë e vredhë, thumët se paganën, halë para se marë krishtërët, se historiku i vitit 3 është i thejë dhe në vitit marë i pjesë të qirë, përveç muslimat me. Kanë histori kinesët, se ato kanë mund vitit e misefët, gjithim, kanë histori paganën, që ato kanë besusefët, kanë histori jahodinë, se ato, kanë histori krishtërët, se ato, kretë kanë ka marë pjesë vitit në ri, a o muslimat se kanë pjesë të qonë. Edhe babatimin e kanë shkri krishtërë, vredin e kanë shkri e paganën. Ata ishën ashtë në ilë, sa që përëshimin vredin, vredin e unë krishtë një drumë, që dhe qatimin nuk i vinë fletën. Edhe ato thonin, ama, kjo është një furtë. Kri edhe dini s'ka shema, kjo ka më reqenë. Këta më është një në shpi, mosë më kesh në të një biti tri, s'ka që të përmë kërkushi, se pëmë i të reqeshme, pëmë që s'ka shumë një vasë dini. Me besua e drunit, e cilën mundet me qëtua dini, po kushe ka kriru këtë drunit? Kushe ka kriru dini dhe drunit? Se nuk i tutët
Allah subhanahu wa ta'ala. Asıl büyük bir bereket ve Allah subhanahu wa ta'ala. O yüklük ve yüklük ve çünkü biliyor Allah subhanahu wa ta'ala. Elçiler ve sizler önümüzde ofiste dinin. Zodimo se kohme ve minuat ne kuşve muslimane. Se po nime vredi, aş drugu që ka për reçet të to. Zodimo se kohme se kjo, elçiler ve dinin kretmo. A nukur të meçet muslimane. E me shkijen shkip, e me lukur me drita, e me bof një asera, që kjo ko ka, për nime që kjo ko ka fese, bajram as nuk ka papadinen, as nuk ka drita, as nuk ka brev, as nuk ka kuqa, që kjo është fese. Fese për të tri, kërësot me përfundimin e vitin, të qëfar, të ata si me tukja musliman. Dhe ato, para fese të të vitin të ri, i nëzirën me resultatet e tyre që kanë përnu për një jetë. Dhe mesin e rezultateve që kanë përnuar për një jetë të arriturave, i kanë përmet dhe i përmetin luftat që kanë bërë të muslimane. Sa fmi kanë bytë të muslimane, sa grave kanë përnuar të muslimane, sa toka kanë bërë të muslimane, sa kanë shqyrë islamin, sa kanë përgosë muslimane, a ta kretë përtojnë za e përnë terrorismin, po fmi të muslimane nuk e terrorista, as grave të muslimane që ndërë nuk e terrorista, as pasurin e muslimane pësë do ato e fesërët se kanë kërërësuar fundin e vitit me rezultatet të tarikët, me vrasën e njerëzët të cilët kanë qenë figurat e muslimanët, me vrasën e njerëzët të cilët kanë qenë udesë e muslimanët, edhe qëto muslimanët me festuar bërsh në qëfarë, për të arriturat të qëfarëve për mi muslimanët, wala haula wala kuat e illa billah. Wala haula wala kuat e illa billah. Kjo nuk të me bëma kiti muslimanët. Muslimani më mësuat njesët, për të arritur atë një eshanët qëfarëve, mbi muslimane, mbi zullumën e qëfarëve mbi muslimane, të gjithë, me ministrije, në shtetë e me gjithë, e nëzjerën përfundimet e vitit që është ka në arritë ta. Që arritë në arritë ta, ka në arritë mos me ilonë vajzët në shatë me shumë shumë për në vjetë. Mashallah, shumë mirë. Që ka në arritë tjetë, ka në arritë mos me ilonë në të darë në shumë. A të këzorën kura se shumë mirë u po. Të arritur atë kufre të kundre muslimane, me i fesu muslimane. Edhe atër në arqimet e muslimanëve, edhe me atër në turist e muslimanëve, me këtë drita pak se kanë arrit shumë atër minere, me bërë dhe babatimi pak se atër i deti me nërë në kërishin, nuk i ka nërë në njërë këtër islamin, edhe me drit orët në mëllet që e muslimanë, mos me zbyt e tine e tine muslimanë, se vëllohet, një prej statistikave dhe së që e njërë, disa vite në fatë, se muslimanë janë 1 miliard e gjysë në botë. Muslimani, kështu statistika të jojnë. Kër e rëdi viti një, mas i kaloj viti një, me datën një anë, papa tha që të statistika që e kitë do përpara 1 miliard e gjithë muslimani, jetë galimi, se pramë me neve i konë 1 miliard muslimani. Se më shtiri një listat e juve, ata që sjetë muslimani, ata kanë festuar me neve pramë, ata e në pejtonëve, nuk jetë për juve, që një ka me dinin tërë me dinin e juve, unë e së ka me juve në dinin, ajë për shtetë, së ka me juve, se për një me, ajë në ka festuaj për e për një tërë, edhe me festuaj, një dhe së në juve, për shkaj se ata kanë fejtë përzime, a në kanë fejtë të pasër, aty me kufri a përë, edhe me përzi fejtë e ty me përzime, a ma fejtë a ju në ke përë me përzi e islami tërë me fejtë, e ty me avës me fejtë e juve. Pasaj, ushqimet, pasaj, haramet, pasaj, me dalë në rrugë sheshe. Të qytetet të muslimane, viti i rritë vitën në minus 15 gradë të tërë, atë në gjani të këtinë, ka një në 50 minutë të më përësot, a në kohë e një ose ka të hymë, a jo fërë një që vetë, por dy sahatë që rrinë për vitirin në qenë të qytetet, për kufrin, për i blisin, sa të shumë për Allah, a në plerë, me uvanu fmit e muslimat dhe në gjami të mësue, din, këllu Allah të mësue, me uvanu të jetë në dhe natës të në krytë krytë kamë, shko po, ose kjo zonë pa kjerë gjami kështë. Demë të jetë në gjithë natës të patit për natës, fmit e muslimat dhe, me pritë se për vjetë vitini, për
në formën e kafshëve. Pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam kanë shkelë ata mbi kruamin tonë, e kanë tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam edhe na me freskuar me ta, wala haula wala quwwata illa billah. Amen. Me përsëri një përfundim më të shkurt. Çështja e vitit të ri, është çështja që e prish këtij. Nuk është çështje e thjeshtë. Nuk është punë fesë në mënyrë të motivuara. Është punë fe. A dhe valla që mos me pas të për që si ditën e kiametit. Të pak të ne tjemi të pasë të për Allah subhanu tala. O thepi muslimat e që janë këtu. Në të thepi muslimat e që janë shvija të tjene dhe të tjene. Festimi i vitit e njësë fest dhe të njëmit e viteve është haram. Kurse festimi i vitit e njësë fest e njëmit e së krishti që është kufër. Dhe të për e dinit e Allah subhanu tala dhe nuk është musliman. Çdo kush që bën pjesë në festimin e kësaj nate, ai nuk do të bëjë me ummetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ditën e Kiametit do të sjellë arsye për kush vjen, me thonë se nuk kam dëgjuar. Një prej muslimanëve në kohën e Musës, ju ta bëu këtë Jakob, o Allah, inni akhafu alaykum mithla yawm al-aqsa. Kam frikë vallahi se për çfarë Allah të ngjitet sikur e ka çuar ditën e Aqsa-it. Mithla qawmi Nuhin wa kam frikë se Allah që në demin për neve se nuk ka qëmë në popin e nuhet, popin e atën dhe të budet, atë e nga mësën Allah që nëse nuk këtë mundësi me bëti që ka patekër, me përhap keqën e kësa i feste, atë e nga mësën me kom për atyre të zhëtë marë pjesë në feste, e nusim Allah së fatë të atë që të bëjmë për muslimane, të zhëtë të njaftohën me istohën në tyre, e nuk kërkur të shkja për fyrëve të tjera, o të kërë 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 kërë